Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Aradina, ju shpres se Kosova nuk guxon të prish marrëdhëniet me aleatët e saj për shkak të asocionit. Aradina i tha se për ne, asocioni është dhimbje e madhe. Kosova në momentin që del nga orbita aleatëve të vet, e Amerikës së pari dhe evropianëve ju e dini se çfarë rrugë merr. Ne nuk guxojmë sot për të rrezikuar në asnjë mënyrë për gatësinë tonë me kë jemi. Asociacioni me 5 muaj, nëse nuk do të ndodhë do të ishte më mirë, u shprehi duke theksuar se ndarësimi në NATO na mbulon të gjitha humbjet e tjera në proces. Radina i ka thënë se pozita e Kosovës në raport me dialogun është përkeqësuar pas fillimit të udhëheqjes nga presidentja e vendit, Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti, si dhe kryeparlamentari Glauko Njufsa. Ditën e hënë do të mbahet seanca e parë gjyqësore ndaj Fredi Belerit, kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë, i cili u arrestua 2 ditë përpara zgjedhjeve në akuzën se bleu vota. Dosja hetimore e Belerit i kaloi në ngarkim prokurorisë së posaçme antikorrupsion, e cila pritet të përfundojë hetimet, e më pas si drejtohet me një kërkesë gjykatës së posaçme. Do të jetë Atlanta Zeqiri gjyqtarja e çështjes, ajo e cila do të marrë një mas sigurie ndaj Belerit. Ky i fundit u arrestua mbrëmjen e 12 majit në restorantin e tij në Imar, pasi shërbimet e policisë morin informacione se Beleri kishte bler vota kundrejt shumave të ndryshme të parave. Beleri u shpall fitues i bashkisë Imar duke marrë 3840 vota dhe la pas kandidatin e Partisë Socialiste Jorgo Goro me një diferencë prej 19 votash. Ai ndoshi procesin elektoral nga burgu, aty ku po mbahet në pritje për të gjykuar nga SPAK, ndonse në burg kandidati i Belerit mbetet i vlefshëm, ashtu si edhe mandati i tij pas fitores së zgjedhjeve. Megjithatë, në rast të një dënimi të formës së prerë, atëherë Beleri i hiqet sërish mandati dhe Himara shkon në zgjedhje të parakoshme. Eksportet kanë thelluar rënjën në muajin prill duke u tkurrë me 19.3% në bazë vjetore, pasi në mars ishin reduktuar me 11.7%. Ritmet e eksporteve në vlerë janë ngadalësuar ndjeshëm në krasim me janarin, kur shitjet jashtë vendit u zgjeruan me 20.2% me bazë vjetore, ndërsa në shkurt u zgjeruan me vetëm 2.8%. Si rrëdhoi për të gjithë 4 mujorin, shitjet jashtë vendit kanë rezultuar me tendencë negative, duke reduktuar me 3.4%. Sipas Instat, duke qenë se Shqipëria kryen pjesën më të madhe të shkëmbimeve tregtare me vendet e eurozonës, zhvlerësimi i euros ka ndikuar në volumin tregtar krahasuar me një vit më parë. Gjithashtu rënja e çmimeve në tregjet botërore të produkteve që kanë ndikim në volumin tregtar ka ndikuar në treguesit e eksport-importit në muajin prill 2023, krahasuar me një vit më parë. Sipas Instat, në muajin prill 2023, eksportet e mallrave arritën vlerën 34 miliard lek, duke ulur me minus 19.2% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, me minus 19.3% në krahasim me mars 2023. Në këto 4 mujor, eksportet e mallrave arritën vlerën 156 miliard lek, duke ulur me minus 3.4%. Pentagoni ka mbivlerësuar vlerën e armeve që ka dërguar në Ukrainë me të paktën 3 miliard dollar, një gabim në kontabilitet që mund të jetë një ndim për përpjekjen e luftës, sepse do të lejojë Departamentin e Mbrojtjes të dërgojë më shumë armë tani pa i kërkuar Kongresit më shumë para. Po vjen një kohë ku Pentagoni është në presion të shtuar nga Kongresi për të treguar përgjegjësi për miliarda dollar që ka dërguar në armë, municione dhe pajisje në Ukrainë, dhe ndërkohë që disa ligjvënës kanë shtruar pyetjen se ky niveli mbështetjes duhet të vazhdojë. Fondet mund të përdoren për armë kritike, pasi Ukraina është në prag të një kundërofensive të shumëpritur. Presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky ka thënë më parë se ofensiva po vonohej sepse nuk ishin ende gjithçka që u nevojitej. Një kilogram qep në tregun e Kosovës ka arritur deri në 1.70 euro. Ky çmim është gati trefish më i lartë në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, kur ky produkt shitej deri në 60 cent. Qepa e bardhë dhe e kuqe në tregun vendor vin nga Kina, Egjipti, India, Franca, Greqia, Italia, Shqipëria, Serbia dhe shtetet e tjera. Qepa është produkti themelor në kuzhinën e qytetarëve dhe një nga perimet më të kërkuara në treg. Profesori i bujqësisë, Imer Rusinovic, e konsideron të pajustifikueshme çmimin e lartë për faktin se thot Kosova ka traditë shumë vjeçare në kultivimin e saj. Sipas tij është një nga prodhimet më të lehta, më praktike që mund të bëhet në Kosovë. Për tregtarët ky çmim është i pazakont. Ata thonë se ka pak prodhime vendore dhe janë të detyruar të importojnë nga shtetet e tjera. Në tregun e gjelbër në Prishtinë, 1 kg qep sillet nga 1.20 euro deri në 1.50 euro, por në dyqanet çmimi i këtij produkti arrin deri në 1.70 euro. Tregtarët pohojnë se nuk mbajnë mend që çmimi i qepëve të ketë qenë më i lartë se i domateve. Pensionistët shqiptarë në pjesën ndërmuese marrin pagesa shumë më të ulta se kufiri varfërisë në Shqipëri. Për vitin e kaluar, pensionet shënuan rënje të fortë si rrjedhoi inflacionit të lartë. Të dhëna zyrtare nga ISSH-ja tregojnë se në vitin 2022 pensioni mesatar në qytet me të gjitha kompensimet
ishte 18.000 lek me një rritje, me 0.7% në vlerë në krahasim me vitin 2021. Mirë po gjatë vitit të kaluar, vendi pa një rritje të pazakon të qmimeve. Të dhënat një stat të regojnë se inflacioni mesatar ishte 6.7% vitin e kaluar, duke bërë që pensionet reale të ulen me 6% në qytet. Në krahun tjetër pensionet e pleqërisë në fshat qëndruan në vend numëro. Të ardhurat mujore për pensionistët në zonat rurale arritën në 10.000 lek me rritje vjetore 6.8%, por ndërko pensioni reale në efektin e inflacionit qëndroj vend numëro. Masa pensioneve në vendin tonë është në kufirin relativ të varfërisë me 6.7 dolar në ditë, rreth 201 dolar në muaj. Në vitin 2022 pensioni mesatar në qytet ishte 180 dolar në muaj ose 90% të kufirit të varfërisë, ndërsa pensioni mesatar në fshat ishte 105 dolar në muaj ose 52% të kufirit të varfërisë. Transicioni demografik po ndryshon me shpejtësi strukturën e popullsisë në favor të moshave të vjetra. Shumë shpejt të moshuarit do të jenë gjenerata e së ardhmes. Por mjedisi ekonomik dhe shoqëria nuk po krijojnë më të njëjtën shpejtësi kushtet për të përballuar pasojat e pleqërimit me dinjitet. Mosha e tretë që shumë shpejt të përbëj 30% të popullsisë jeton në varfëri dhe me mungesë perspektive për përmirësimin e kushteve financiare në të ardhmen. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka vlerësuar se politikanët shqiptar që nga sot do të jenë në krye të komunave serbe në veri të Kosovës nuk do të pranohen kurrë për kryetar komunash dhe u bëri thirrje serbëve që të ruajnë paqen. Mesazhi im është se ne do të jemi me serbët dhe se do të luftojmë që ata të mbijetojnë në Kosovë, tha Vučić nga Novi Sad. Ai u shpreh gjithashtu se situata në veri të Kosovës është shumë e tensionuar për shkak të gjithçkaje që po ndodh, si dhe falenderoi njerëzit që po vinë nga Kosova në tubimin organizuar nga Partia Progresive Serbe, me 26 maj në Beograd. Kryetari i komunës së Preshevës Shqipëri Marifi ka thënë se prokuroria speciale në Kosovë ka filluar hetimet për keqpërdorimin e fondit të Kosovës, përmes Këshillit Kombëtar Shqiptar të udhëhequr nga organizata sipas tij korruptive, e njohur si Partia për Veprim Demokratik, si dhe ai prej që ky proces të mos ketë ndikim politik. Arifi në mars të këtij viti ka dorëzuar kallëzim penal në prokurorinë speciale në Prishtinë, për siç thot ai keqpërdorimin e mjeteve të qeverisë së Kosovës nga ana e Këshillit Kombëtar Shqiptar. Sipas Arifit, 27.000 euro janë shpërndarë nga këshilltarja e kryeministit Albin Kurti Ardita Sinani, dhe se qeveria e Kosovës ka synuar të financojë vetëm një parti në Luginë, ndonse aty janë pesë të tilla. Ai po ashtu akuzoi Albin Kurtin se është pika kyçe e përçarjes ndërmjet subjekteve politike shqiptare atje. Kreu i komunës së Preshevës po ashtu shtoi se kallëzimi penal ka të bëjë me keqpërdorim të pozitës zyrtare. Drejtori i Institutit Epik Demus Shasha ka deklaruar se kosovarët duhet të jenë të vetëdijshëm që në procesin negociator me Serbinë, Kosova do të bëjë kompromise që nuk do të jenë të lehta. Ai ka thënë se kompromise do të kërkohen pasi komuniteti perëndimor synon ta integrojë Serbinë në strukturat euroatlantike. Shasha ka shtuar se barra jetësimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe i bie specifikisht kryeministit Albin Kurti, i cili për vite me radhë, siç thot ai, e ka demonizuar këtë fjalë. Sipas tij, aktualisht Kosova është në një pozitë status quo, megjithatë është proaktive pasi ka propozuar modelin kroat të asociacionit. Gjithashtu drejtori i Institutit EPIK ka vlerësuar se dialogu Kosov-Serbi është lënë në kompetencat e nivelit më të ulët diplomatik nga ndërkombëtarët. Kurti dhe Vučić po e vënë re këtë mungesë të vëmendjes ndërkombëtare dhe për këtë shkaku nuk janë të gatshëm të hynë më thellë në dialog, ka deklaruar Demus Shasha. Një sondazh ndërkombëtar në Kosovë, zhvilluar nga Qendra për Perceptime në Lumtime të Institutit Republikan Ndërkombëtar IRI, tregon se Serbia shihet si kërcënimi më i madh për Kosovën dhe është përgjegjëse për tensionet e fundit, ndërsa normalizimi i marrëdhënieve me Beogradin sipas 44% të dakentuarve pritet të ndodhë brenda një afati kohor prej 5 vitesh. Të pyetur se a është Kosova më afër apo më larg normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë se sa ka qenë 2 vite më parë, 33% e qytetarëve kanë deklaruar se është më afër. 30% kanë thënë se nuk ka pasur asnjë ndryshim. 25% kanë thënë se është më larg, ndërsa 8% kanë refuzuar të përgjigjen. Lidhur me tensionet e fundit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, më shumë se gjysma e qytetarëve të anketuar janë shprehur se Serbia është përgjegjëse. Sipas rezultateve të publikuara, 83% e qytetarëve kanë deklaruar se shteti serb është përgjegjës për rritjen e tensioneve. 5% janë shprehur se Kosova, të dyja 10%, kurse 1% e qytetarëve kanë refuzuar të përgjigjen. Të pyetur se çfarë lëshimesh duhet të jetë e gatshme që të bëjë Kosova që Serbia ta njohë, rreth 79% e qytetarëve të anketuar janë shprehur se Kosova nuk duhet të bëjë asnjë lëshim. Të anketuarit janë pyetur edhe për çështjen e targave sa duhet që qeveria e Kosovës të vazhdojë të shtyjë politikën që të gjithë qytetarët e Kosovës, përfshirë edhe serbët, të përdorin targat Kosovës. Mbi 65% e qytetarëve janë shprehur pro.
Një shkrim i gjatë i gazetës New York Times e ka lidhur presidenti serb Aleksandar Vučić me botën e krimit të organizuar, vrasjet dhe korrupsionin. Për këtë artikull është pyetur të njëjtën në Senat këshilltari special i sekretarit shtetit Derek Chollet, i cili e ka quajtur kredibël tekstin e gazetës, duke thënë se janë duke bërë një test me liderin serb. Testimi Vučić po bëhet me sy të hapur, ka deklaruar Chollet, duke shtuar gjithashtu, ne po mbajmë përgjegjës Vučićin dhe kolegët e tij për korrupsion, për sjelljet dhe aktivitetin e tyre. Kemi lëshuar sankcione ndaj shumë personave në rajon. Këshilltari special i sekretarit shtetit ka theksuar gjithashtu se luftimi i korrupsionit në rajonin e Ballkanit është prioritet shumë i lartë i SBA-s. Ky është një prioritet i lartë për ne. Ambasadat tona po punojnë fort në lidhje me këtë dhe ne në Washington i kushtojmë vëmendje të madhe, ka deklaruar Derek Chollet. Narkodilleri dhe personin që ka kaluar gjysmën e jetës së tij në burgje, Christian Golubović, ka thënë se nga fansat e tij japin 30.000 vota Aleksandar Vučićit, përkatësisht për Partinë Progresive Serbe SNS, që drejtohet nga presidenti serb. Sipas medjeve të vendit, duket se regjimi i Vučićit tani është në telashe pasi ky kriminal dhe shpërndarës droge i dënuar disa herë, po deklaron haptazi në televizionin se presidenti serb mbështetet tek ai dhe përkraset e tij. Media të ndryshme shprehen se ky kriminal në një vend normal nuk do të kishte asnjë sekond hapësirë në media. Mirë po në Serbi ky është një ushtar i partisë që bën agitacion për pushtetin dhe se është model për të rinj. Siç duket ky dhe të tjerë si ky janë shtyllën mbi tesës së qeverisë dhe presidentit Vučić, shkruajnë mediat në Serbi. Kreu i Komitetit për punë të jashtme në Senatin Amerikan, Bob Menendez, ka folur për situatën në Ballkanin Perëndimor dhe konkretisht për procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Menendez ka thonë se mendon që palët nuk janë duke vepruar në mënyrë të barabartë për sa i përket ndërtimit të besimit në procesin e dialogut, duke përmendur këtu deklaratat jo konstruktive të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić pas arritjes së marrëveshjes në Bruksel dhe të planit të implementimit që u arrit në Ohër. Ai gjithashtu ka thënë se po i bëhet presion i njëanshëm Kosovës për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, ndërkohë që s'po i bëhet presion i njëjtë Serbisë dhe ka përmendur edhe lidhjet e presidentit të Serbisë me Rusinë dhe Putinin. Menendez gjithashtu ka theksuar se s'ka par as në një plan apo garanci që asociacioni nuk do t'jetë një Republika Serbska e dytë, organizim që po e mban të destabilizuar Bosnjë e Cerkovinën. Këshilltari special i sekretarit të shtetit Amerikan, Derek Chollet, në dëshminë e tij para Komitetit për punë të jashtme në Senatin Amerikan, ka thënë se ardhmja e Ballkanit Perëndimor është një prioritet për administratën e Joe Biden. Ai u shpreh se për shumë zyrtar të kësaj administrate, çështja e këtij rajoni është edhe personale, meqense janë marrë qysh nga shpërbërja Jugosllavisë. Duke folur për dialogun Kosovë-Serbi, zyrtari i lartë amerikan ka thënë se SBA përkra Kosovën dhe mbështet njohjen e plotë të saj në arenën ndërkombëtare, si dhe mbështesin fuqishëm integrimin e saj në Kombet e Bashkuara dhe afrimin në NATO dhe Bashkimin Evropian. Derek Chollet deklaroi se aspirata e Kosovës dhe Serbisë për të integruar në Bashkimin Evropian nuk do të realizohet derisa të dy vendet të zgjidhin mospajtimet mes tyre. Si pas ti, tashmë ka një rrugë për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre, si rezultati dialogut të BE-s, ku palët kanë marrë obligime me gjithatë, si pas ti, situata është ende e brishtë dhe duhet kurajo politike. Emisari i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, në dëshminë e tij përpara Komitetit për Punë të Jashtme në Senatin Amerikan, ka folur për shqetësimet e senatorit Bob Menendez rreth asociacionit. Ai u shpreh se qëndrimi i SBA-s është që asociacioni është obligim ekzistues i Kosovës, që e ka marrë në kuadër të procesit të dialogut të Brukselit dhe se SBA e ka përsëritur që janë për një model që nuk shkel rregullat europiane, kushtetutën e Kosovës apo që prish funksionalitetin e shtetit. Sipas emisarit, Shtetet e Bashkuara duan ta shfrytëzojnë asociacionin për të hequr veriun nga ndikimi Beogradit, nga ajo çfarë presidenti serb Aleksandar Vučić po bën sot me këto komuna.